Dhunat e grave dhe vajzave është një nga problemet më të mëdha të shoqërisë shqiptare. Numri denoncimeve për dhunë rritet çdo vit edhe fal lehtësive të teknologjisë digjitale. Jonata thot se tre shoqet që krijuan aplikacionin Gjeza, qysh në fillim ishin shumë të qarta se aftësitë e tyre në teknologji duhet i përdornin për të ndihmuar komunitetin në një prej vështirësive më të mëdha që asnim për ditë. Nuk e prisnim që aplikacioni do të merrte këto për masa. Ideja jonë, qëllimi jonë që në fillim ishte që ndihmonim sa më shumë gra që ishte e mundur nëpërmjet këtij aplikacioni, nëpërmjet Gjezës. Edhe vetë emri i aplikacionit thot Gjeza, Gjezërin. Dhe ky ishte qëllimi jonë, donim që grave të dhunuara në Shqipëri t'u jepnin zë, që ato të dilin nga situata e dhunës në cilën ndodheshin dhe të gjenin forcën për të përmirësuar jetën e tyre. Skuadra me tre vajzat nga Shqipëria fitoi vendin e parë në konkursin e organizatës Technovation Challenge në San Francisco të Kalifornisë në gushtin e vitit 2019 për ndihmën ndaj komunitetit përmes teknologjisë. Ishte era e parë që një skuadër nga Shqipëria arrinte kaq lart, të shkonte deri në finale dhe madje të merrte edhe vendin e parë. Dea thot se krahas një numri të madh shkarkimesh nga interneti, aplikacioni Gjeza është edhe një ndihmë padukshme shumë herë më e madhe që mund të shihet nga telefonatat drejtuara autoriteteve policore civile të vendit, si dhe drejt qendrave të mbrojtjes sociale. Tani numërojmë gati 1000 downloadime dhe numrat, shifrat sigurisht u rritën gjatë periudhës së pandemisë kur u vërejt një rritje e denoncimeve të këtij fenomeni, pasi shumë nga gratë që ishin në situata dhune tani ishin në shtëpi me abuzuesit e tyre dhe nuk ishin se çfarë të bënin. Krijuesit e Gjezas konstatuan se shumë gra dhe vajza nuk ishin të vetëdijshme se gjendeshin nën presionin e dhunës, ndaj ato duheshin nxjerr nga bashkëtesa me dhunën së pari, u duhej folur për të drejtat njerëzore dhe jetën dinjitoze, ndërsa telefonata denoncuese është akti i fundit i një procesi të gjatë ndërgjegjësues. Dhuna me bazë gjinore është një fenomen që prek të gjitha grup moshat dhe është një fenomen që është shumë i përhapur dhe kjo përpjekjet tona duhet t'jenë që në rrënjët e problemit, sepse që në moshat më të reja është një fenomen që duhet të trajtohet dhe të gjithë duhet të kenë informacionin e duhur që të dinë si të përballen me këtë fenomen. Në torin e kaluar u publikua edhe Gjeza Lite, një version më i lehtë dhe më i thjeshtë i Gjezas më, i cili përdoret offline dhe ka funksionet bazë të aplikacionit kryesor. Tre gjimnazistet krijuese të Gjezas mbështeten në veprimtarinë e tyre nga këndi amerikan në Tiranë, një platformë e ambasadës amerikane me deg në kryeqytet, në Vlorë dhe në Kukës, ku grupe të rinj po mbështeten për të krijuar aplikacione të tjera në ndihmë të komunitetit. Ajo që duam të bëjmë është që Gjeza të marrë njohje nga bashkëmoshatarët e tyre në qytetet e tjera dhe gjithashtu të japim vajzave të tjera një mundësi të kenë edhe ato një mundësi të bashkohen me këtë lloj thirrje apo me këtë lloj iniciative që të fillojnë ato të krijojnë ato aplikacionet e vogla dhe duke krijuar aplikacionet ato gjithashtu trajtojnë edhe problemet e ditës. Sociologët thonë se ende nuk dihen për masat e vërteta të dhunës në grave në Shqipëri, sepse shumë prej tyre e kanë pjesë të jetës dhe me vitet të tëra e fshehin atë nga frika ose për të mbrojtur fëmijët apo për të shmangur divorcet, por kjo e përshkallëzon dhunën, thonë ata. Ata pohojnë se fakti që denoncimet janë shtuar tregon se dhuna ndaj grave ekziston gjerësisht dhe se ato po ndërgjegjësohen për herë më shumë për ta denoncuar atë dhe për të kërkuar të drejtat e tyre në shoqëri. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.